Lista i është një parti që përfaqëson, ka identitetin e saj, përfaqëson qytetarë shqiptar, megjithëse është një parti e cila mban fjalën dhe është e vetmja parti në Shqipëri që nga zgjedhja në zgjedhje ka treguar rritje. Dhe këtë rritje e ka si pasojë besimit që kanë treguar qytetarët. Pse? Sepse me politikë. Do shikojmë sondazhet në këto zgjedhje duket. Le tani sondazhet janë të paguara tani më fal në 2007 tani të bëjmë një retrospektiv në 2017 ne të gjithë mbledheshim dhe shikonim sondazhet. Ja jo, mund ta thuash më pas, do ta thuash prapo pas, që mos përsëritësh veten. Po patjetër. Okej, do të them tek kjo, ti thuaj që nuk ka lidhje baza, do të thotë baza nuk është se shikon me dyshim lëvizjen socialiste për integrim apo Partinë Demokratike. Shumë e motivuar, janë shumë sinergjik bashkë me Partinë Demokratike. Mos shikoni se çfarë ndodh apo se si shikoni gjërat në anën e madhe, në terren, ne që jemi në terren, jemi çdo ditë bashkë me Partinë Demokratike, me gjithë njerëzit e tjerë, edhe ata që pa parti, por që ka një mision. Duan që këtë model të rilindjes të këtij sekti që ka kapur çdo gjë, duan që ta çrënjosin. Një fjali vetëm. Është baza tani dhe këtë kërkon baza. Tani në terren ju nuk mund të rini. Baza e PD-s, baza e të gjithë njerëzve të tjerë kërkon ndryshim. Tani ndryshimin tani në terren, ti besoj ndjen vetë që nuk mendoj që ka arritur moment për ndryshim apo jo. Tani në terren mos rrini më bashk sepse do ngatrohet, nuk do din ku ta japin votën se jeni me dy lista. Kështu që ju do kërkoni tuajat, ata do kërkojnë të vetë. E rëndësishme është misioni dhe qëllimi. Dhe qëllimi është më i madhor se sa interesat personale. Qëllimi është për Shqipërinë dhe ne flasim për një qëllim më madhor. Dhe këtu bëhet fjalë në një situatë ku jemi në një Shqipëri që po shpopullohet dhe është shkatruar çdo lloj balance dhe çdo lloj institucioni dhe çdo lloj gjë tjetër, po flasim për gjëra më të mëdha, ne nuk po flasim për gjëra të vogla, ne po flasim për të mëdha do i bënin nëse ju jap votën popullit, kështu që ne po flasim se si e keni ndërtuar strategjinë për të marrë votën njerëzve. Strategjinë e sqaruam, strategjinë e kemi me program, nuk e kemi as me tepsi, as me timon. Dhe as me mashtrime siç e kanë bërë që nga 2013-a që erdhën than 300 vende të reja pune, po prandaj dhe u ndam nga ata dhe nuk e vazhduam më në 2017-ën, sepse nuk përfaqësonin atë që ata përfaqësonin, krimin, drogën, lidhjet e tjera që kanë.